4 klerik të lartë të 4 besimeve fetare në Shqipëri, 3 prej të cilve nuk jetojnë më, janë nderuar nga Bashkia e Durrësit me titullin qytetar nderi për kontributin e dhënë për ngritjen e besimit pas viteve 90 dhe tolerancën fetare. Bashkia nderoi Rok Mirditën, Reshat Bardhin, Sabri Koçin si edhe Anastasia Nullatosin. Vlezër dhe motra, zoti i kryetar, faleminderit nga zemra për nderimit e veçantë. Tani jam shqiptar i ri, 25 nga Durrësi. Gjurmët e dëshmirë të tyre, të veprës dhe vizion që ata përcolën, kanë mbetur jo vetëm të fresta në kontekst historik, por njëkohësisht dhe frymëzues. Shërbimin që ka kryer në vendin tonë, është breslens, jo vetëm për besimtarët katolikë, por për të gjithë besimtarët në vullnet të mirë. Ceremonia është mbyllur me një mbrëmje poetike, ku aktorët të teatrit Aleksandër Mojsiu kanë recituar vargje nga poezitë autorëve të njohur vendas dhe të huaj.